Dhe mu me këtë ngjarje do ta fillojmë kalendarin historik kur në 1908-ën u mbajt Kongresi i Manastirit ose Kongresi i Alfabetit. Ka qenë një konferencë akademike në qytetin e Manastirit mes datave 14-22 nëntor 1908-ën për standardizimin e alfabetit të gjuhës shqipe. Data 22 nëntor përbën tashmë një ditë përkujtimore në Shqipëri, Kosovë, Republikën e Maqedonisë dhe në diasporën shqiptare e njohur si dita e alfabetit. Përpara kongresit gjuha shqipe përfaqësohej prej 6 ose më shumë alfabetesh, pa llogaritur nën variantet. Kongresi u mbajt prej shoqatës Bashkimi në shtëpinë e Fehim Zavalanit, ku ishte dhe selia e shoqërisë. Pjesëmarrësit në kongres ishin figura të dalluara të jetës kulturore dhe politike mbarshqiptare. U thirrën 50 delegat, përfaqësues të njerëzve dhe tre qyteteve të banuara nga shqiptarët, shoqërive kulturore e patriotike, thirrjet e dy nga të cilëve kishin të drejtë vote dhe 18 vëzhgues. Ndër delegatët më të shquar kanë qenë Gjergj Fishta, Mithat Frashëri, Sotir Peci, Ndre Mjeda, Shahin Kolonja, Bajo Topulli, Parashevi Qiriazi, Fehim Zavalani. Delegat tjetër nga familia Zavalani ishte Izeti, përfaqësues i Follorinës. I zoti i shtëpis Fehim Zavalani bajti fjalën hyrëse, kur dhe u hap kongresi pra më 14 nëntor të vitit 1908. Bukur. Do të vazhdojmë tani me kalendarin historik. Me ngjarje të tjera dhe sigurisht gjatë javës do bëjmë edhe ndonjë shënim për të treguar më shumë sigurisht për historinë ose për ditën e alfabetit, për peshën e standardizimit të alfabetit ton të bukur dhe sigurisht në ditën një ditë përpara se të filloj alfabetit, do të zbuloj që tani çfarë do bëjmë. Me 21 nëntor, do të shkojmë në manastir dhe do të bëjmë një program live nga manastiri, nga muzeu aty dhe nga sheshi i manastirit, për të parë se si janë shqiptarët të paktën atë ditë në manastir. Edhe pse unë i kam parë shumë, po, do t'ju asjellim dhe ju energjinë e shqiptarëve nga manastiri gjatë të hënës së radhës, pra sot mjaft. E vazhdojmë tani me informacionin tjetër që përkon me ditën e sotme nga kalendari historik, vjen në vitin 1954, ka lindur në Alabama Condoleezza Rice. Rice është një politikologe dhe diplomate amerikane. Ajo shërbeu si sekretarja 66 e Shteteve të Bashkuara, duke qenë personi i dytë që mbajti atë detyrë në administrimin e presidentit George Bush. Rice ishte sekretarja e parë grua afrikano-amerikane e shtetit dhe si dhe sekretarja e dytë e shtetit afrikano-amerikane pas Colin Powell dhe sekretarja e dytë grua e shtetit pas Madeleine Albright. Rice ishte këshilltari sigurisë kombëtare të presidentit Bush gjatë mandatit të tij të parë. E në 1957, në ditën e sotme, në rajonin e Tioga's në periferi të New Yorkut, forcat e policisë federale arrestojnë shumë nga krerët e mafias italiano-amerikane Cosa Nostra. Ato ishin mbledhur aty për të realizuar një takim të quajtur edhe si takimin në Apalachin. Ky takim u organizua nga Josef Barbera dhe Albert Anastasia, dy nga ekspertët më të mëdhej të botës së krimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shumë nga mafiozët që u arrestuan në ato momente ishin duke u përpjekur që të arratiseshin me shpejtësi nga vendi. Numri i të arrestuarve atë ditë arriti në 100. 1967, në ditën e sotme, shkencëtari dhe fizikanti amerikan Theodor Maiman mori patentën për shpikjen e sistemit të tij të lazerit rubin, lazerin e parë në botë. Një lazer rubin është një lazer në gjendje të ngurtë që përdor një kristal sintetik rubin si mediumin e tij të fitimit. Lazeri u shkarkua me sukses në 16 maj të vitit 1960. Në një konferencë shtypi të 7 korrikut të vitit 60 në Manhattan, Maiman dhe punëdhënësi i Hughes Aircraft Company njoftuan shpikjen e lazerit në botë, ndërsa patente a shpikjes u dha 7 vite më vonë, pra ju dha shpikësit sigurisht. E në ditën e sot për në vitin 1969, NASA lançon Apollo 12, anijen e dytë hapsinore për të eksploruar sipërfaqen e hënës. Apollo 12 ishte fluturimi i 6 i ekuipazhit në programin Apollo të Shteteve të Bashkuara dhe i dyti që ul në hënë.
U lançua në 14 nëntor të 69-ës nga qendra hapsinore Kennedy, Florida, 4 muaj pas Apollo 11, e komandanti Charles Pett Conrad dhe piloti i modulit lunar të Apollos Alan Bean performuan pak më shumë se një ditë dhe 7 orë aktivitetet në sipërfaqen e hënës. E në vitin 73 në ditën e sotme, në Athin ka filluar kryengritja e Politeknikumit. Kjo ishte një demonstrat populore masive nda juntës ushtarake greke të viteve 67-74. Kryengritja filloj më 14 nëntor të 73-shët dhe u përshkallëzua në një revolt të hapur anti-junte. Ajo përfundoi në gjakderdhje në mëngjesin e hershëm të 17 nëntorit pas një seri e ngjarjes që filluan kur një tank që u përplas në përportat e Politeknikut përplasi njerëzit. Si pasoj e këtyre protestave, afro 40 qytetarë do të mbeteshin të vdekur dhe qindra të tjerë do të plagoseshin. Në 82-shin, Lech Walesa, udhëheqës i lëvizjes së Solidar Nostit të Polonis, lirohet pas një viti internimi pranë kufirit sovjetik. Walesa dhe shumë udhëheqës dhe aktivistët tjerë të solidaritetit pra u arrestuan. Ai u burgos për 12 muaj deri në 14 nëntor të 82-shit në Alamoe, qytet lindor afër kufirit sovjetik. Ky internim afër kufirit sovjetik u bë për arsye të mbikëqyrjes së rrept të tij jo vetëm nga ana e autoriteteve polake, por edhe nga ato ruse. Në 92-shin shuhet në moshën 66 vjeçare simboli i futbollit austriak Ernest Happel. Happel ishte një futbollist dhe trajner austriak, ai vlerësohet si një nga menaxherët më të suksesshëm ndonjëherë, duke fituar edhe tituj të kupave të ligës dhe të vendit në Holand, Belgjik, Gjermani dhe Austri. Happel fitoi Kupën Evropiane 2 herë, i pari në vitin e 70 dhe i dyti në 83-shin. Ai ishte i pari nga 5 menaxherët që kishte fituar Kupën e Evropës me 2 klube, Carlo Ancelotti, Otmar Hitzfeld, Jose Mourinho dhe Jupp Heynckes ishin pasuesit. Dhe ngjarja e fundit për këtë kalendar historik vjen nga viti 2001, kur në ditën e sotme, forcat ushtarake të Aleancës së Veriut, Shtetet e Bashkuara të Amerikës së Bashku me aleatët e saj, pas disa luftimeve të ashpra, morën nën kontroll qytetin e kryeqytetin e Afganistanit, Kabulin. Trupat e talebanëve që deri në atë moment kishin sunduar kryeqytetin u tërhoqën. U krijua kështu qeveria e re properëndimore udhëhequr nga Hamid Karzai. Qyteti i shkatëruar nga lufta filloi të shohë një zhvillim pozitiv pasi shumë afgan të mërguar u kthyen në vend. Popullsia e qytetit u rrit nga rreth 500.000 në 2001 në mbi 3 milion vitet e fundit.